الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الله عز وجل خلنا دوي دربي صلوات وبشندة تطلع تفرزمة بين عبيد تمام محمد صلى الله عليه وسلم تصيرنا الله هذا البيت مشير بالبوتان باش نوي بفاميلة دي دباستر شوكة دي بستيك صحابة dhe për gjithë ata besimtarë që pasoi rrugën e këtij pejgamberi. Siç do hajmë në falëndër Allahu subhanahu wa taala që na e bën të mundur në këtë kohë që jetojmë, neve Allahu azza wa jalla na e bën të mundur të takohemi në kësi faturime. E kjo është një begati që Allahu, siç e njohë dëshmitar, nuk e jep secilit. E ne e falëndrim Allah subhanu tala që na jep kësi fal begatish në këto kohë prej krejt këti njerëzve Allah azze ve gjell me të nda tyje edhe me të avon këtë begati e këto begati, këto kohë që të gjennetit janë vendet ku besimtarët vledhen me përkujtu Allahum me mësu fejnë atyre me dërgu salavat e pejgamberit atyre të cilëve, më thënë, Allah subhanu tala me këtë rrugë edhe u alehtëson, u alehtëson të rrugën për në gjennet. Njën në ribadetet më të mira është, më thënë, ku njeri ju emëson fejnë e vetë. Emëson fejnë e vetë dhe prej asaj reflekton, prej asaj të rrje reflekton në jetën e ti. Allah subhanu tala këtë e shmonë shumë, si që të kemi rast edhe të shumë pak më dhe detaje. Këtë begatit zdu të asni herë në hëndi a haru Allahut, subhanu ta'la. I e shifmi nga për vejnë e ndryshme, për çka të buhën njerëzit. Për të gjonë atë kota. E kalojnë kohën, ju shkon jeta, Allah në rëndë. Në kënë, këto vejnë ku presentarët të kohën, vinë prezentojnë edhe melek, prezentojnë edhe melek, edhe habitën në këtë kohën të gjitha gjonëve i ka njën anësh, ka në ardhë diqka të ndëllojnë në lidhje me fejnë e tira me përmenjën Allahut subhanu. Sënë të zbashkë, inshallah, dhe të flasim për një, edhe kjo një ibadet që përfshin qdo fush të islamit, e nga që e qurim gjihad, mirë po, sënë, inshallah, sënëte, dhe të kemi mundësi në pika shkurta, edhe pse në pika shkurta, veç dhe të kemi mundësi, inshallah, të kuptojmë që ka të me thamë, fjallat në gjihad. Fjallat në gjihad, ku të përmendim, që ka në gërthejnë në vete? A është vetëm diqka, apo ka shumë gjahë? Në të shohim, dhe me thamë, se me dhërtim fjallat në gjihad. Është një koncept i madhë. Edhe nuk ka gjahë në jetën e përdiqme në besitarët që në kërgëdet. Nësë pari, dhe të flasëm njëherë, që ka të me thamë fjallat gjihad, për nga ka ardhë, në aspektin e gjusëm. Për ka rranjën, që ka të me thamë, në aspektin gjusëm. Pra emocionit gjihad, i rëndë nga fjallat gjehede. Folja është gjehede. Gjuhën arabe, sahel, gjdo tem, këthehet në kohën e kaluar, në vetën e tretë, në gjini mashkullor, edhe aty me njëherë del e rënja e qdo fjallin. Gjdo rënja e qdo, në thonë, folje. Edhe pre aty nxjerrët kuptimi se qka të me thonë në regjin dhe një nacion. E këtu prej fjallës gjehede, do me thonë, me dhonë mundin maksimal. Këtë qka kemë, ku ti kontribon një qka njëtën tane, edhe e jep mundin maksimal, ke bo gjihad. Do me thamë, si bas kësaj, i rrës e ti, kur falë namaz, edhe namazin tjerë, maksimumin për me falë namazin mirë, i të bo gjihad në namaz. Kur e bën agjerimin si duhet, i të bo gjihad në agjerim. Kur e tregon një sjele shumë mirë, i të bo gjihad në sjelen tamë. Në hëndë mirë. Kur jep sadaka shumë, dhe të bëtë gjithat në sadaka.
atıyandan maksimum yorum. Çek tu ekem edhe një ayet kur Allah subhanahu wa ta'ala i ka përshkruajt besimtarët, a munafik i ka përqesh. Kur ka arë puna, më thonë, më zhvillu e gjihad, ka dasht, më thonë, një financim, ka dasht, më sakrifiku edhe pasuri, ka thonë, vëllëdhine la e gjithune illa gjohëdehum, vëllëdhine la e gjithune illa gjohëdehum. Ka pas për besimtarët, maksimumin e kanë dhonë pasuris, edhe s'ka pas, më ketë, krejt e kanë dhonë, krejt e kanë dhonë, me në qëka këtë qëka maksimumi, kërë ka arpa gjatë në po, krejtë e ka në pasurinë e vetë, në ndihmojë asë i lutë. E Allah subhanu tala i ka përshkrujt, vëllëdhine laje gjithune i kitë e përshkrujt, dhe ata të cilët nuk kanë më shumë se qëka është do më zdojshme, për jetës me tyre, qatë e kanë dhamë, më afikat i kanë përqesh. Dhe më thonë se dikush edhe nëse je, lenë diqka të shpia, dikush edhe krejt, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka vënë sahabët, çka dhaje ti, çka dhaje? Çka dhaje ti Uthman, ka thonë. Një pasuri të madhe. Çka dhaje ti? Omer, gjysmën e pasurisë. Çka dhaje Abu Bekër? Po të krejt pasuri. Po çka dhaje për veti? Po ta dash Allahu dhe të ndërgoj në Allah. Omer Khatabi kur e ka dëgjuar Abu Bekër të thonë kështu, ka thonë unë së shtina me këtë mirë. Këtë ka dhaje ki, s'ka lën kur gjatë të shpinë, ai këtë ka dhaje. Kjo është maksimumi në atë fushë. Do më thamë, ku të regon të shka fundinë, apo maksimumin, të regon se gjëja në fjallë është shumë. Kur përmendën gjuhët apo gjëhet, do më thamë, dini në fund, dini maksimumi ka dhamë, edhe në sasi të madhe. Shikoni Allah subhanu tala, kur përmendë, kur janë betu ata. Vo aksëmu billahi gjehde e imanihim. Vo aksëmu billahi gjehde e imanihim. Dhe ata janë betu e, me një betim të fort, betimin e kanë bërë shumë fort, e ka përmin fjallën gjend. Dhe me thonë, prej këtuon, në aspektin gjohësor, fjallën gjendë, që ka dhe me thonë, kur diqka e qonë në fond dhe jetë maksimumin s'ki më qka, me shtu më hema shumë. Mirë po, në terminologi, nëse dojnë a me ditë, gjihadi, që ka dhe me thonë, që ke përkofizim është më përmbledhës, në ndojë së është më përmbledhës, dhe kështu në duhet, ta kuptojmë. Kjo me dverë që shkruajmë, gjihad është dhënja e mundit maksimal në çdo fushë të fesë islam, si në besim. Në kemi në pas rast, dhe të kemi rast të shumë, si që ishë në besim, e jetë maksimal. Adhërim, i batetë, çdo i batetë, sjellën tamë, edhe në luftë kundër, pa besimtarëve, renegatëve, rebelëve, për të qenë qëllimi çka, për të qenë fjallë Allahut më e larta, dhe fjalla e përbesimtarëve më ulta. Kjo fjalla gjihad i përmbledhën hon, që ka shumë koncept i madhë. Allah subhanu tala ka dhënë urdhër të përgjithshëm dhe të përveçshëm për gjihadën. Ka dhënë urdhër të përgjithshëm që përfshin çdo fushë të jetës së besimtarit, po edhe i përveçshëm. I përveçshëm cilë është në fushë betejë. Allah subhanu tala ka dhënë vëgjahidu fillahi haqqa jihadi. Mujahidu fillahi haqqa jihadi. Ka kështu ajet para me ndoni. Me këtë stil, ka arë në meke. Do me thamë, prej këtu në zjerët se jihad nuk është veç me shpatë e me arë. Se për nga mellë se nëse në periudën e mekës, me qka bërë jihad? Nuk, a di të njerë se ka luftu me shpatë meke. Jo, po ajeti ka zbit meke. Po për nga mellë, bërën jihad, një jihad të denjë. Hakim jadam. Me qka për në gjihad? Me Koran. Qka i zbritke, ja flej ke njëzë. Ka sakrifiku, me të vërtit. Dhe sakrifikim i madhë. Ajo koha ka qenë mënira, qa e mënira gjihad? Aja Allah ibn Zubejri, Zubejri ibn Avami, e kanë zirë shpatën, përse ka lirën për nga mejnë sa masë. Jo, të është me kështë koha. Dhe du të qemi shumë më të fort, ku të jenë të nga bjurë këndërvi nga armë. وجاهدوا في الله حق جهاد كتبني جهاد حق جهاد بيضان حق بيضان مكسيموم بس تصيلس تصيل ني تمام مين بو تشكيو شكا فيت باس شكا فيالا شكا فيت باس كساي اش ني ميش ده ماده فر ني اش ني ميش ده ماده متا فرسكو شبيت شكا تات الله باساي لوفتوني من ني لوفت دين بر هيرت الله
Pastaj që ne thonë, huaq të bakën. Se ai ju ka zgjedhë juve. Subhanallah. Gjithë të njerëzi në përbot, Allahu ti të ka zgjedhë. Wallahi që më njështë dhe ma. Me vetë, qështë du të përfendu Allahu, ne i bu më ka zgjedhë Allahu. Ku shamë? Kam mujtë, na u dhe bila Allah i narut, kam mujtë më konën dhe kështë tjetër. Plot njerëzi pa besën talë, në këtë njënë. Ki mujtë më konë njënë për atyre. Stak për Allah. Allahu të ka zgjedhë. Allahu të ka zgjedhë për robë i ati, besitar i ati. Ti të ka zgjedhë. Ti jesh besitar, ma e ketë, ketë këtë jetë ma dhe shka të këmbo, se ti të shtinë gjennetë. E ta është nga duhet me ditë këtë këtë jetë, shka në ka dhënë Allah, që në mëni besitar, muslima. Duk nga ditë këtë këtë dhuratë, që Allah në pas ka dhënë, pas ka zgjedhë. Vallahi, adin, kjo zgjedhë e njerë dunja, kërë e bojnë njerësit. E zgjedhën këtë kretarë, e zgjedhën këtë nëzansin më të mirë, e zgjedhën, parë me në qarë famë e madhe. Këtu kusht ka zgjedhë Allahën, zërët e i botrave, aje ka po këtë zgjedhje. A kanë këtë zgjedhje gabim? Nuk ka gabim, Allah ka po këtë zgjedhje me rëmëtësin e ti, me menqurin e ti. Pa ku vishme, ti të ka zgjedhje, ti. Dhe krejtve, të kunda, ti e, po e që të vërë. A ju ka zgjedhë, Allah i punë e madhe që për neve, mishde e madhe, krenari e madhe. Nëse ne dojmë më mburë me diqka, mburë me ketë, jo me gjanë tjera. Jo me shpitë madhe, jo me kertë mirë, jo me teshët mira, jo ajo që neve në kam vetë mburë me është islami, feja islami. Pse? E këhamdhe Allah më pas ka zgjedhë. Allah më pas ka zgjedhë. Pas taj thotë, ua me a gjahale alejkum fildini min haraq, kur mëse qëjnë e menjën se Allah vështërësi ju kalon fejnë, po Allah s'ka vështërësi. Na e bojmet, na e sajojmë atë vështërësi. Allah subhanu t'ala këna jetë neve obligimet. Edhe ka thonë, se që ato obligime shka, na ka thonë neve, nuk të karandu më atë e për se sa ti mund është me bërë. La ju kelli fëllah në nëfësër, e la u saha. Allah, nuk e ngarkon robin e vetë ma shumë se se e ka mundësi. Shikoni vëzër, mi thamë dikujt, a më në shpi t'jap një 300 kg në shpi, mi njëra e barë, shumë janë 300 kg. 500 kg t'jap, shumë janë. Mirë, 5 kg në nga dhonë, ti qojsh të shpia. E me, që tash? Tash me thamë smuj, qka të vaj, o të rejtë. Kushtë një mënë 5 kg, fëmija një mënë 5 kg. E po Allah subhanu tala, kur në rrëndoj më spari me sa namazë? 50. Musa dhe Islami kishë provu, a ja së mujna. Lutë Allah më pak. Lutë Allah më pak. Edhe shkojnë të sarë bom, jo 50 po 5, 5 namazë. E pi 50 që Allah i ka bom, pi 50 5, 5 namazë. Në fillim u ka dash nga 50 namazë mi falë. Që jo 55 namazë falë, edhe 50 nuk përdo mi falë, së muj, nuk është e vërtetë. Mujnë, po pushtë, është qëllime atë donë, asë donë. Vërë ma gjallë, alejku fëndini në halë që Allahum vështërësi së kalonë fejtë. Edhe ka rastë dhe specifike që ti ku së mundësh, Allah të falë ku së mundësh, falim kam së mundësh, falë ullur. Por nuk mund është ullur, falu shtrit, ato nuk mund është shtrit, në shpim. Ama s'ka thonë më se falu. Apo? Nuk ka, adi kur se falu, kur s'falu, pesh kur dalë mend. E pastaj, millet e Ebikum Ibrahim, është feja e babajit ton Ibrahimit. U e se me këmull muslimin. Allahi në ka qëtë neve musliman. Allahu që këtë eme musliman, Allahu në këllon. Min qablu fi hadha, min qablu e fi hadha, edhe përbara, këtë për nga mërë dhe musliman, po fi hadha në këllëm këtë Kur'an, që ki Kur'ani neve në qëmë neve musliman. Pasaj thëtë li e kumë në rasullë shahiden alejkum, që të jetë për nga mërë dëshmitarë për jurë. Vë të kumë shuhedan alë nësë, a ju të jeni dëshmitarë për njerëzë. Aja kam e qenë ditë kiametit, ditë e shefatit.
kur vinë të pejgamberi dhe mi thonë, bërë shefat për neve, Allah subhanu ta'ala ka mi thonë, pejgamberit Muhammedit s.a.s. ngreje kokën për sejgjës, ti të zhdo shefatit, bërë shefat, për këndë bërë shefat ti, unë kam ishti i gjendit. Për këndë për ishti e për pejgamberit. Inshallah, atë dit e meritojna shefatit me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kanë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë pejgamber të kanë të në dua për umetin e vetë. Unë e rujta për ditë kja me i ti mishti umetin të në gjennet. E kam rujt për atë ditë. Inshallah, na i bëjmë se bejmet se ka shpëtim i edhe i lënë. U e kimu salat e amshet, atë që e folëm, që më një herë vjen me vëllarë. U e kimu salat, u e atë zekjarë. Wa tasmu billahi huwa mawlaka. Fal bin namaz, jep në zekatin. Namaz është ibadet shpirtëror, zekati është ibadet material. Tu di jat kur bashkohen, bëhet forcë e madhe. Pastaj thot wa tasmu billahi huwa mawlaka. Nëse bashkoni, bashkoni për Allah. Jo për çfarë gjëra, se për çfarë gjëra se bashkoni, keni më pashirë. Për interesat tjera, se bashkoni, ja shikni shërbim. Bashkoni për Allah, në dunja në ahiret të lumëtur. U e mëvlatëm, Allah në keni mik. Allah në keni mik kujdestar. Fenime në mëvla, o njeme në mesirë. Sa mbrojtë si mirë është Allah, edhe sa mëhit më si mirë. Ta shumë i gjihadin, për thonë se sa loj është. Sa loj është gjihadin? Gjihadin e kemi, si ku që e shqipni, 4 loj. Gjihadi bën pjesë në jetën e njeriu në katër fushë. Ajo është gjihadi me vetë vetën, njeri pra duhet të bën gjihad njëherë me vetë vetën. Pastaj, me shejtanin, e kemi armik, shka në bërë. Pa tjetër, ajna lufton. Edhe para me ndonë, nuk flenë, hiq s'ka gjumë, që s'ka gjumë njetën e veqëja. Natë të ditë veç ka luftojë. Kur jetë qurë të lufton, edhe kur flesë të lera hatë. Du është bëjt gjihad në hëndrati. Në me vetë vetën, këndër shëjtanit, pastaj gjihadi me pabesimtarit, pastaj gjihadi me gjinaqarët në katarit. Se cilja e ka formën e vetë, na të cilën, inshallah, sante dhe të kemi mundësi, inshallah, për se cilën me formën e që veç në pikat shkutën. E para është ka ishte gjihadi me vetë vetën. E gjihadi me vetë vetën i ka katër shkallë të vetët. 4 grada. Gjihadi me vetë vetën i ka 4 grada. E para është, e para, nëse do me po gjihadi me vetë vetën, nisja me diturin, mësoj e feja. Kjo është gjihadi madhë. Ju e një të shpitalë, a përshë sa vetë në kanë ardhë? A përshë që shumë vetë asë nevojnë këtë gjihadi? Ja përshë një që ka pëndohë sëtë këtë kohë. Për këti lojë gjihadit kam hikë shumë vetë a kanë hikë. Me orë në rrimë para televizorit, futbalë qirë, gjysë orës në rrimë desë. E përstatë, si jaman nësi për Allah i ditë kujna? Nuk jaman. Alë kretë janë rëbë të Allahët, amë Allah i zgjedhë. I zgjedhë për punë, ndryshme i zgjedhë. Na kemi shumë shokë. Kemi shumë shokë në për jetën tonë. Ama ku t'a pini makjato e thilja t'ka ne du ma shumë. Edhe Allah për il i thilë, ato më në shkajdo ma shumë. Nuk e thilë, nuk e jabar në asim gjithme. Mësurja e diturijës, mësurja e diturijës është dritë, është. Se e kundër të diturijës shka është ignoranca. Ignoranca rjetë fjalla ignora, rjetë me fjallës i marionit, që do të të temë, kur nuk mësëm, zdim, deri jetë. Drita, dhe me thome është diturija. Diturija ta, një njëherë, dhe bënë dritë. E lejtë mu, no, diturija është dritë. E, qëka thotë për nga beri sëmë në allarë e sëmë në, për ata të cilët të bojnë disa hapat, qëkojnë të marrë në diturija? Ka thotë për nga beri sëmë në sëmë në, thotë, menë se le këtë tarifa, jelë temi së bihi e lëmë, se helë Allahu bihi tarifa në gjendë. Shikoni që anë i badetit madhë, me njëherë nëse shpërbimi e gjennet, konstatën nga tjetër se aji badet është i madhë. Kush e merë një rrugë, hejtës, për me gjennet,
Zati qëllimi janë që aja është. Vështë sa e ki marë rrugën, me shkojë marë të ri, është lecu rruga për gjenet. Pra të ri janë është me vëtet një ibadet shumë i madhë. Edhe Allah subhanahu wa ta'ala i kanë gritë ata që marrin të ri, gradat larta. Jerfa i lau ledhina amenu min kum, vë ledhina utu le ilme dhe regjat. Vë ledhina utu le ilme dhe regjat. Më thamë, Allah, këtë besimtar t'i kanë gritë, vështë kur t'ka bo besimtar, t'i kanë gritë. A më thamë, atyre që i dhamë të ria, i kanë gritë deregje. Ka thoni Ibn Abbasi, një deregje, pi deregjes 500 vjetë, ka dalë. A shesa të gritë Allah me të ri? Shumë punë e madhe, më thamë. Edhe kjo është gjihadi jatë nëse fillon me diturin. Nëse fillon me diturin. E le diturin e në anë është shkon. A jeti parë që ka zbriti? I krabis në rabbi kelle një khali. Leza me ejma të zotit tanë që ka kriju një qka. Mirë. Që kja jetë i qef dhjur të krejtë. Me këta jetë e kupton ti namazin, e kupton shahadetin, e kupton namazin, agjerimin, azveqatin, haqin, këtë gjanë ti kupton. Se me ketë, e laj e anësh, kur që ështu këtuan? Asë di më falë, asë di më gjëru, asë di ardez di me marë, kur që? Për kështë ka kallon një mesaj të madhë da i kallon neve, me qëka e filloj vahki, shpallit, e filloj me diturit, lezo. Lezo se të qedër krejt rukët, i merë vesh këtë gjanët. Nesë, gjihadi, shkalla e ditë, i gjihadit me vetë vetën, qëka është? Nëse ti ki marë diturin, qëka du të nërro një jetën ta? A diturin, qëka ki marë, në basë që asaj diturinë, me zbatu, ta praktikojshë. Unë e mësova abdesit, po du të në marë abdesit. Unë e mësova namazin, në falë. A vjenë ditën e kamet me thonë, ja, rabu një, i këmësu, kej, u që janë falë, ma i këmë ditë, së nuk shpëtanë. Si ku që me shku t'i këmë pumpë me një fabrikë, i thotë pëndorë t'në kej, t'gazës, i thua, kej t'i e di si punohet. Ama gazë i dre punohet, jam unë i di, bërë ma t'i rogë, nësë unë i di kejtë. S'ta jem rogë, e më si do të gjennet, t'i më dhe që këmë ditë. Ska, më thëmë, pa tjetër, gjihadi, gradën e dytë, në këtë me vetë vetën e ka, ta mbirsh diturien, e të basë që se diturien, dhe prashë. Dhe prashë vetët mira. Edhe vepra e mirë, vepra e mirë, zdo herë, për ta ditë se është e mirë, dush me ditë se i ka t'i kushtë. Një kushtë e ka të fshehën, kushtë i tjetër është dukshë. Kushtë i parë është me qenë si qertë për Allah, një vejko që e bandë tjetë, si qërishë për Allah, nësë përta. E dyta tjetë në përndusë me sunetën e për nga berit, sëllë Allah nësë. Se përndryshe, s'kish pas kutim dërgjese për nga berit. Pse ka që Allah për nga berit? E ka qo me ramësu neve se si duke me fare, si duke me agjeru, e qo me rama. Këti baditet edhe këti jetën tonë, qka duke me ba, ajo është mësu si jonë. Lëkat kene në lekum, fi Resulli Lahi Mësutin, hasene. Për juve, shemëltyra më e mirë, është i dërguar i Allahu, sallallahu alaihi wasallam. Nëse, nëse na kemi mësu, edhe e zbatojna, e qesmi, e praktikojnë jetën tonë, a mi afton kaqë, edhe e krita përme, jo, këtu me shkalla e tretë e këti gjihadit me vetë vetën, duke mi mësua dhe qertë. A tjetër duke mësua dhe tjertë. Me mësu vetë, me praktiku, pa mi mësua dhe tjertë. Nuk ban me mshirë, nuk ban me mëllë vetë, s'ma nuk unë e gëjstë. Gjeneti është i gjamë, gjeneti është shumë, shumë i gjamë, adinë sa është i gjamë gjeneti. I fundit, besitari i fundit, ku t'hije në gjenet, a e dini sa ka pronë? Sa të dunjoja dhe të herë një ashtu. Ka vend sa të dushët. E për këtë shka, kur të lakmojnë e përvejti me hinë gjennet, lakmojnë e për qërë. Lakmojnë, që sa mirë në bashku këto bisedojnë, edhe në gjennet kimi lipë një dhe qërë me lipë. Kërë kam finalë, kërë kam finalë. Kërë kam qatë shka e këmë pa në të tohë, kërë kam atë që e këmë pa atjeri, lipë atjeri. Për këtë shka këtë me lakmojnë, për njën tjetër, bashkë me hinë gjennet se ka vend sa dush, edhe me të ri për kësë cilin. Nuk të thirë. E tretë është, thirja në të thirja në këtë fejtë, në thirë. Se Allah subhanu ta në këtë pengamber, për dalim për pengamberve tjerë, ka quhe universal. Kale, kullu në bijin, njub athur ila
قومه خاصة فتبويته إلى الناس عامة كي جدو بيغامر بالفارة يعني شو بشتي بقليلات وذات أول يام درقوتا كين دنيا بس تي بارد تي زيبي تي كين كين دوتو من بسوة بيسو بيغامر السلام سلام تيريا يوم الإسلام وش منيوزارة سيكو تشي بيتا نيهل يوسفي Çka të me thamë, tha kjo e thash Horizon Plus. Horizon Plus na pushtue, inshallah. Një afqiri rrugën krejtëve, apo? Edhe shëngjate e gjithë në matë. Me jep mesaj për dare, për tidje, edhe që shtu ma duhet me kuptue. A të kujtuat ju së, për të moment. E kështu ishte të me thamë, kjo me mësu fejnë tonë, me zbatu edhe, edhe mi thirën njerëzit në këtë fejnë tonë. Shikoni vëzër, me një vend, Allah subhanu tala ka qu melek me prisha të vendin, me shkatru. Shkohen melek me prisha të vendin. Kur e gjenë njërën, me një burë, me një vend, u kam shefën, bë një badet. Melek të thejë, thëtë, ja rapët, na qohen me një vend, me shkatru atë vendin. A me e gjenë një robin të anë, për bëj ki i badet tje. Allah subhanu tala e tha, febi hi febdavu. Me atë, filloj në shkatrimin. Qatë burin, mas parimit, me atë, masa me qërë shkatë. Pse? Pse kështu? Saj, e kish ditë hakim, e zbatoj një hakim, dhe thëmë të vërtej, dhe që e kam suhe, ama ka shku më shef, nuk u dalë mi thimë njerëzit, që kjo është e vërtejta. E shka ndonë njerëzit dhe njerët, e din vërtejta, e praktikojnë ama më shefën, jo be se smerë vesha, jo be se, leje se s'dija, je e kam e kam dhe vju Allah. Jo, a e ka dëvju Allah, po ti t'ka bëhe, t'ka udhëzuhe, bëhesh sebeb për atë tjetër. Kuj Allah që i ka lërë me hikmet. Në është një fjallë e mira jotja, dhe për tamë në zemën në ati. Një sjele e mira jotja, bëhet sebeb. Nuk kemi arë në këtu gjykatës. Unë jam i udhëzumë, unë në gjenet. Pa e qitri, në gjenet, u sasë mura. Jo, në kemi arë të tërës, masë ti për tëtë Allah, ku e që të këtë zgjedhje që e në rëndë. Ej, më ka zgjedhë Allahove, kam dhe një detyrune. Hajtë bona sebeb, ta shpërtoj një kanë pri zjarë në gjemi. Bona sebeb. Edhe duke me thirë, duke me thirë, dhe me thamë dhe, për nga mbire së nëse në, kërë të dërgojë Allaho, tre vjetë më shefë, të dike se banur të bejë kësë janë, pra, më shefë, ama Allah, shka i tha? Ja, mas tre vjetë, tha, festa bima të tërë. Ja, dil jashtë ka të zhejnë njëzë, s'ka më shëftë. E kur dul jashtë, se i dha garansë Allah, pa im një vasi më kam vinë në nësë, kur e të mërëpi njëzë. E pas taj dul, të parën herë që ka dalë, ki të mullëhebje ka qërtu. Të parën herë që ka dalë, ka qërtu. Që shtu është puna, të mi pas marasysh në zhërë, për kësë shkak, shikoni e katërta, hapi i katërt, shkalla e katërt në gjihadën me vetë vetën, që kjo është ma kresoria. E katërta është ma kresoria. Pse? Ku ta mësojnë të rrimë, ku ta praktikojsh, ku ti thirish, qëka të shme bon? Sabër. Pa e bon këtë, i hup këtë. Ku të marrësh të duri, për dhe shka më humë që pak, me nguë, misa hatë, sabër, valla. Kur ta praktikojsh qoshti, të falësh, katër e qate, sabër për du. Kur të dhirish, kanë me të forë njerëzit një shka, sabër të shme mohë. Kje e katër dhe shumë kësa, kje e katër dhe i për shumë të i me. Puna, dhe më thamë, e sabërët është shumë punë e madhe. Për këtë shka, gjihadi maj madhe është këtu, me vetë vetën. Për nga verit, së nësele, në Taif, kur ka shku mi thimë islam, ja kanë përgjab, kitë gjatë ka kanë bo kantë. Edhe ka hikë pjati. Kur u ka nërë me pëshu me një vend, i ka arë Gjibrili. I ka përshëndet për nga mërës e nësë. Edhe ka thonë, me vejti këtu e kam, me lekun e kodrave, maleve. O, Resulullah, na e pomë shka të banë. E pomë shka të banë në Tajfë. A i shekë të di kodra, në në qenë, me lekun i kodrave, ka thonë, beshë që e pëshenjë. Banë i sharet, atë në di kodra, këtë për mi javë qesë në Tajfë. Këtë i zhdu pikretë. Qka të banë në ti. Edhe pëse s'ka ndarë, këtë mira me burë. A ti ka pas fmije, pleqe, gra. Me gjithat, kështu të banë në banorë të Taifit. Krejt i shdo këra. Me lejnë, ka me lejnë i kodrave, i maleve. Mirë, për në qëtë moment, Allah subhanu ta'ala,
ia ce propoara prin Gabriel Muhammed să lasă. Ni pe Gabriel și pe acolo la propoara. E da, ti pe acel și ca ca nu popul de vetma. Me guri, ca nu știu e gjak, ish ca na propoara që i rrët, u i rrët, gjak i ala tazë. E da, i pare me nëmë. Gjak i rrët, a i bëndua. Allahume, i këfil, rabi, këfil me kam i me hum lejeri. O zëtë, falja popullit tem se ato pipadi se ka ndonë. E, që i sa sa vëri ma. Mirë, që ki sa vëri këshin që rezultat e jetë. Për nga mirë, se nësë më përre, po kështu, jo, jo, nuk frenoj. Nuk frenoj, ta se këto kam gabusëm, ama prej kurizit këtive, kam e dalë dhe një dim, shpresoj, kam i mitë, dalë në generata, shka kam në adhuru Allahin, shirkës kam i mamë. E bo një sabër për nga mirës. A e dini se sot, banorët e qatë i vendit, janë matë lërdru në Saudi. Hafizat matë kuvet qatë i janë. Shkollat e mësimit kurani qatë i janë. Ti kishë në orë për nga mirë, vesh me krije që këtë. Ta kishë duke, kej, bo një sabër këshire. Për qatë njëshme në tonë, bon pak sabër e shefti që fa rezultate që në Allah, që e dhe rekejti që në të nëmë. E ndronë se ta dhe të gjejtë, vesh bon pak sabër. Në është ta kanë me të sharu bës, kanë me të dhomë që këtë dishka, kanë bën sabër ti. Dhe na kanë do dhe pazarë një herë ku durë bësta. Edhe një vla që kështu me mjekën, të shka s'na kanë dhomë, sabër të të me. Aj, vla i, mashallah, ka përcen pazarë, do tu hangur bësta. A, që jetë me kreoshin pak. Tak, me ljëvërë bësta. Ki këte e të këshiu. Ku qësë të të në lajtë të zorë, të këtë të shka. Edhe kiki. Me vazhdo rrugën. Ama se kalam dërgjegja. Nuk i kalam dërgjegja. Qaj u po për zak në masë. Po t'i shkriki, t'i shkriki, t'i shkriki, alë armisi, alë ma shumë. E ka këshi, Allah të zorë, dhe ata është hajnë, kjo së është me vazhë ka i të bërë. Masë e rajtë se kalam dërgjegja, që shka përë. Nuk i rashme le vërë në a i bënë doatë për mu. E, bo, pezak në masë pasë nëjë. E që kështu me rratë, inshallah lau, me banë që gjihadit të kemi me vetë vetër në këto shkallë. Qili dhe zërë? Me dhe të përmendim edhe shkallë tjera në gjihadit. Dhe shpë, dhe thamë pitash, a i shka është i sukses shumë këtu, që a i shka është i sukses shumë me këto katër shkallë, drejt fusha tjera është i sukses shumë. A i që dështon këtu, ka dështu sahenë. Për këtë shkak me përmendim këtë më të parën, vetë vetën. Me kush me vetë vetën, e ka eduku vetë vetën, e ka bëtë të mija, në këtë këtë shkak, aji po rukë t'i ka qenë, aji është i sukses. Argumenti për këtë, shikoni Allah subhanu ta dhe shka tërë. Këtë duhe nasër, pasha kohën, i në lisanë në fikusën, me vëtët njeri është me hëndë. Ka thonë, ille në dhine amen, për posa ta që kanë besu, që kanë marrë diturin e para, diturin. U amilu sali hati, që diturin e kanë zbatu, a ishte shkala e tine, zbatimi diturin. U atë vasa u një hak, e drejt në shka ishte, me dhirë të fejt, të vasa u një hak, me dhirë të fejt. Me këshilu njëre tjetër. U atë vasa u një sabër, e fundi shka ishte, sabër, durimi, me bënë durimi. Allah subhanu ta duke surë të betohë, të pasha kohën, këtë njerës janë hubje, për pas që këto shka i bojnë që në katër. Si ti bojnë që në katër, kish pëtu. Në dunja në ahiret isha. Shikoni Lukmani, këshiri Lukmani, Lukmani, për thamë Ali Sinan, po Lukmani s'ka qenë për nga mërë. E vërmaj vërtit e Lukmani është s'ka qenë njeri mërim, i ditur, i menqur, i urtë. Mirë për Allah subhanu ta në mesin e krejt e vljave turë që kanë kanë, Lukmanën e ka zgjedhë dhe ka përmen Kur'an, ebri ati i surë e ma, surët Lukmanë. Po këshin që fa këshila ka dhamë, që ka birit vetë që ka i ka thonë Lukmanën. Ja bunej, e këshilon birin e vetë. Ja bunej, akli mis salat e para, fale namazë, akli mis salat që ka dhe me thamë. Allah subhanu ta ka nuk përmen, salli salat. Jo, akli mis salat, këtu, në me thamë, namazin të mësojsh e të zbatojsh. Qashtu si që është razi Allahu subhanu ta. Por që në diduri, praktik. Uemër bil maruf, urdhëra për punë mira, uen hali munker, dalën nga të qijat,
Wasbir ala ma asabe. Și ca este cadrul tătaș, wasbir, ma asabe, ala ma asabe. Pse se îndunia musibete ce se kanë me të ndodh, kanë me të ndodh sprova, ma asabe. E pas ta që ka e fa në fund, në fund, këtë të gjana këshiva që e dha tha, inë në dhe një kemi në asmi në umur, që të nëse i vanë të adishtë se këtë janë gjana të më të vendosta. Asmi në umur, që ka të më thënë asmi në umur, që da Allah subhanu ta'la ka dërguhe 124.000 për nga mërë. Për tyve, 314.315 janë kronë rusur. Në mes në rusurve, 5 rusur janë ullën azëm. Și să șum pe camer. Veci pe zveita pe camer ia ulul azm. Atian Nuh ia Islam, Ibrahim ia Islam, Musa ia Islam, Isa ia Islam, de pe camer Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Picti pe zve ulul azm, mai da lum cu șoș Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Domnul Tom și Cocto, Jonas Vlaia, e Lukmani, Delnevet e Kashilam kështu. Tot ce to vei pe se iban. Me të turi, e zbatan. Urdan punë të mira, dalën ka të qia, edhe për sabër, ta të dhishë se këta në punë të mamë dhe ndasta. Burgija me e madhë që këtë shkime. E treta, në pushën e tretë, e thamë se, në thamë mas pari, jo, e dyta më për një halat, e para ishte me bërë gjihar me vetë vetë. Në pika shkurta e mërëm vesh ka dhe në thamë, me argument. E dyta ta ishte, nëse e ki eduku vetën, një pregatit, atëherë fillon me bërë gjihad me kanë, me shejtanë. Me bërë gjihad me shejtanë. Mirë, shejtanë, Allah subhanu ta në ka thonë shejtanë është armik i juve. Në një me dhina amë, në të kullu, si në të kafetën, wala të të tëmi hutuvat të shejtanë, në hëllë e kumë adu në mëri. Oju të cilë keni besu, në fejë hini komplet, mësë shkoni hapëve shejtanë të njëre. Dini se aji është armik i hapër juve, ta dini, aji është armik. Aji për, i përdorë dyrukë, shejtani për me të bërë ti me dëvjue, i përdorë dyrukë. Një e ka besim të të prishe me Allahin, e dyta është nepshe, të prishe me njerëzit. Mas pari shejtani të bërë të cytje të ishtin shimet, dishimet, të ta prishe besimin ta. Që me Allah i të prishështë. Ana tjetër, e pëshet. Që ka s'duhet me bërë dhe të bërë, se s'ka me t'i njërë. Që i me t'i vdu. E ti njërë, si që shkjoja e pëshet për para, në që që i shka bërët, i për të shkjoja të shiro. Për e këta shohi, në dikur në një, në iki njerëzit, mos të atakojit. Se ja të shajë, ja të bëjë dhe një, i më vërtet. Do më thamë, gjithat, me shetanë, qenka, kur të vjen dhe një dyshim krije, ti me janë fësu. Kur të thuje me po në dishka të pahishme dhe një maritet, të bëjsh sabë. Dhe me thonë, me bindje i largan dyshimet, me sabë i largan e pëshet. A është e qartë? Shikoni. Thotë me nga meri së në rëse. Vjen shejtanit të njeri. E di thotë, ku që ka kriju e qijet? Njerë, Allah, kush i ka kriju tokën? Allah, kush i ka kriju malet? Allah, kush i ka kriju detrat? Allah, kush i ka kriju lëmejt? Allah, edhe kështu e. Edhe ma në fundë dhe të kush i ka kriju Allah? Qire, shkallë, shkallë, ata hapave, fotovat të shejtan, hapë pas hapi, nuk me shejtani mi njëherë, mi njëherë me thëmë banë shirë, ma aja Allah, jo, hapë pas hapi, hapë pas hapi, asë të kush i kriju Allah? Edhe ti mejtë, në më thamë, shtamë, shka me thamë? Dhe në kësi rasti, ka thamë për nga vedi, sëmëse, lem, lezoj e sotë i klasë, për i hu Allah had, Allah samed, lem jelit, vë lem jelit, vë lem jekun lehum të gërën e had. Lezoj këtë sure, i kë shëjtanë, e lërgën, dhe me thamë, e lërgën shëjtanën prej, në më thamë, prej, e lërgën të dyshimet që do më ishtinje, dhe ti me bindje. E forcon t'i bindjen t'on, t'o t'a Allahu subhanu t'ala. Pasaj, njeri jo, Allahu Azzawajal, kër e ka kriju njeri jo, për në dunja i kalon, e kalon epshet e ti. Ka epshet, njeri jo ka epshet. Edhe epshet e ti janë gjdo her aktive. Po, na kemi tur, kemi
njerëzi dalloj prej kafshëve edhe e mbajnë me vetën fjala akil, në me thonë me lidh diçka. Ai që i lidh epshet, nuk i lemesh t'i loj për para, shka dojnë me ro, në me thonë nuk është i menqër. I menqër ai që i ka lidh, në me thonë epshet, epshet e ti. Se, se cilje e dim se kafshet, kur ju vjen koha e shumimit, ju vjen e sezona, shumë, ale të si intereson, ka me ka për rreth. Këshin punë me vetëri, kafshen ata. Mirë po njeri, njeriu. Çka ndalon njeriu? Atë që se ka kafsh, marja. El haja, la jeti ila me hajtu. Turpi nuk cilë ku qënë tjetër nuk ose hajtu. A ma shkoj turpi, atër ka thëmë për nga merë i dhalen të stëhi, fës në mashin, nëse zgje marë, ma shkaj tushme. Jo si kafsh ma poshtë, Allah në rujtë. Kjo është do me thamë, gjihadi me shejtanin. Kur ki bati me vetë vetën, gjihad, edhe e mund shejtani këtu, ne nuk e lenë me depërtuve, atëher i bërë ma i fokti. Atëher, ku me di që ka me talë një tije, së të rëzëm. Ti e ma i fokti, përgatit. Atëher i e i përgatit për çdo me fushën gjihadit. Gjihadit më nërë të është një koncept shumë i madhë. Tërfni lënë që t'i shka. Argumentet. Allahu i madhruar ka thamë. Shikoni dhe me thamë, që ka përmendëm, me shka e mujim shejtani me bindje dhe me sabër. Me bindje dhe me sabër. Shikoni Allah subhanu thala që si i përmendë. Vajjalna, vajjalna minhum e imetën, jehëdu në bjerëra. Dhe për tyre dhe ne bëm pjesë. Që me urdhën tonë odhëzojnë, me urdhën tonë odhëzojnë. Thët, si thët, lemë sabëru, vëkja nubi ajatina, jo kinonë. Thët, pasi ata ishin të durueshëm sabëri. Thët, dhe, da e momentëve tona ishin të bindën, sabëri dhe bindje. Allah i ka lindu të kanë për para neve me këto digjanë. E kanë bujtë shqitani, në gjihadë në tyre, e kanë bujtë shqitani tonë. Si ka lërë mund të shejtanit, me dhe për ti. E kjo është argumenti me dërdejnë se Allah të gritë tje kur je bindje, ti sklevisë kërë gjonë bindje edhe i dërushën, në salën. Pastaj, shkalla e tretë, loj i tretë e gjihadit, është këtu vjetë tash gjihadit me pabesitantë. Mirë po, edhe këtë gjihad i ka 4 shkallë. Allah subhanahu wa ta'ala i ka parasysh këtë gjahat. Gradët e këti gjahatit janë me zemër, me gjuhë, me pasturi, edhe sakrifikimin e vetë vetës. Allah azze vë gjelë krejt i ka parasysh. Pa tjetër më thamë, ti kesh një funksion krejt, pite zemëra dhe të tujë. Krejt, pasturi e më thamë, vetë më thamë, me folën, këmëra, për sëptarëve, sa ta nuk përshoj, nuk e planifikurën, nuk e banë, ju vetë përën, sot jeni të shpitarët, asaj se që kanë dohë në përbohë, edhe si angazhohën për sëptarët, mi luftuve muslimatë. Këtu e përshin edhe gjihadën këndër munafikve, se shumë kemi edhe munafik që ka traktoj, edhe bëhën me qafirën bashkë, këndra muslimatët. Shikoni gjihadën me zemë. Argument. Ta shkjasi për gjihadin me pabesimtarët. Ka thëmë për nga mërë i sërë në marë i sërë. Me në mëte, vëllem një këzim. Kush ka vdekë? A njëtër e ti s'ka luftu. Vëllem ju haddith nëfsehu me gazvin, asë që nuk i ka shku me një njëherë me përshpërit vetë, me një rëtë me ndumë për luftu. Se duke me luftu që afirin. Bërë me zemër të një atë, vëri? Nëse vdesnët, ma të ala shobetit me një fakë. Nëse vdes, ka vdes, ka vdek me një dek një fakë. Asme fizikisht nuk i luftu. Pas me zemër s'ka thonë pak, ka që jërë menë në ndi. Atëherë, me dërtejt vdes, Allah më nërru, me dek të iftërsis një fakë. Gjihadi me gjumë.
Çilet, çiç katat peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem demiş. İnne min a'zamil cihadi kelimetu adlin aynda sultanın cahil. Pri cihad, kod cihad e plët. Vesh, ma ma dhe shloja, ma e ma dhe, thot peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ta thush hakim, ta thush të vërtetën, të një kryetar zullumqar, tiran. Sa jo e vret shumë atë. Ata bojnë mërë, ma, kur të marë të kush zemër, që pojtë fole, ati, ajo vret shumë në pozitë. Se ka shumë njerëz i bojnë loana, dikun, në dhe një gjithë. Këtë vjerë e rëllë, vejnë dhe gjithë lepër, bojnë si lepër. Hasan el-Basriu, e kini të gjithë, kretë Hasan el-Basriu. Haxhal që në kone vetë e ka ndërtu një ndërtes edhe ka hargju shumë, ka investu shumë në hargjim, hargjim e përdoj e ka bërë. Ska qenë e zakon për atë kohë që është me bërë një. Edhe i kam rritë kretë, o gjallar, të gjajde, bëj një dua, Allah e tjapë i bereqet për këtë, më s'ka bërë mësish. Kejtë shkojnë, kejtë ta vizitojnë atë vend i kathirë, me urdhër i kathirë në gjithë. Në mesin e tive shkojnë edhe Hasan el-Basri, edhe kur shkon atje, që janë njësë me kritiku. Kritika, se së është në regu kjo. Nuk është në regu kjo. Kejtë janë tu, i duhet me më digju haqaji zdi, me në turpja, ka i tri e njërë, s'ka vetë ku shënë, ku prapë të konë shumë, që më se? Edhe në shumë të gjallar që i ka thonë, o Hasan, në dihore, djetarë jonë, ti nuk kemi që se djetarë. Sikur ti, ti e i dalun, ti e disë shka marë haqa që kështu me kritiku, shumë, jo vallahi, Allahi ka marë zotim me djetartë për mja bu bejan njerëzve, së më takon me shujtë. Pa tjetër, se djetartë, kështu e kanë statusin. Po një qështje pa tjetër me folë, po edhe nuk folë, valla ka me dvejt Allah, që s'ki folë, gjëmatis e vejt Allah. Ka përcejnë gjëmatë së rejtë, amë hoxën po, ja ti nalë pak t'i me punë me t'ije. Se s'folën filan bendin kërë dash me folë, pëse shujte? Edhe kërë ka folë, pëse ki folë kështu, pëse s'ki folë kështu. Pa tjetër, na i kemi marë pozitër, me bo bejan, me kalëzua, shka është e vërteta. Pa tjetër kjo. Hasan el-Basri ka thëmë kështu Allah, i nga ka mënë, na i mi pozitë, me qartësu punën. Kjo nuk është regu. Ato në pusit e haqqajit, ka shku i kanë kalëzu haqqajit. Hasan el-Basria, ka kritika të bëhe ka haqqajit nervozor. Do t'ju i konë prezent. Edhe aj ka folë kështu. Edhe kur gjo s'kini ndërman, shpet në ma për tu. Gjellatit e të të heskëm, gjellatit e t'hirë, trupin e binat së vatëm. Edhe e binë haqqajit. Hasan el-Basri, me vinë palatën e haqqajit. Këtë presin mon, haqqajit, këtë i këtë i krije. Edhe ki, ku e shef Hasan el-Basri, për një herë, ndronë si patë. O, Hasan, o, djetarë jonë të ki. A, që ditën kështë ta, shka vahë. Hajde bërë në qodë. Haqqajit të shukë njësë, u përë në nartë. O qëve të e pritë Hasanë, masën e ka ujë taj vendi, taj kultuki, shka s'kallar më ujë kërkusha. Këtu që ditë, po banë muhabet, po banë muhabet. Po që ditëm, në disë sa muhabet mirë, këtë me gazmet. U qërë kam të përcjele, e ka marrë një parfem e ka parfimos Hasanë në Basri. O që ditëm, këtë parfimin haqqarës janë kërkurit. Shka ndodhi, shka u ronë, e për cili, ma sënë, haqërën të se ka për cili kërka. Si u bëta për cili, Hasan el-Basri? Qudit, delë Hasan el-Basri, njënë i për këshindarë e për mësë. Ta ke nërë Hasan el-Basri, vejnë, ka dhe pak, të vezë të shka. Qa është punë? Dhe ti, a e dimë se të ka tira e gjarëgjë, po e di, dhe ti, a e pa e vejnën ati, a e pa e trupin, po. Po të kafirë me ta e kryetë, e dim, të ta mune pi lakë, të bash ti pak buzë, i bërë e kështë, i livrit e pak. Shka bërë, të të një dua,
Çfarë dua, e kjo ti, çfarë dua? Tha, kur e pas të shka gjash, në trupin e kishë nuk, ta shjara, o Allah, atë zemrimin e haqarës, atë irdimin, freskoja, si kur që e ki fresku zemrimin për Ibrahim, zemrimin për Ibrahim. A që ka që, a që ka që? Që ku pa gjatë, s'ka me këtë? Thëtë, që kësë dua e ki muen dojë si të ata krejtë? Inde e ulja Allah, la khafun alihim, vëla për jahëzënë. Evliat, Allah, Allah si lëmë përzi. Nuk është puna, shka tha, kush e ka tha? Apo, dikush nështë të që herë një nështë? Nuk në asta. E, kjo është puna, ka me thanë se, këto një ibadit e bëjë edhe është gjihad i madhë, kitët pa besimtarë, me zunum qartë, është një gjihad i ronë, gjihad i madhë. Apo, kush përgaditët e i parë, të i diti, e banë edhe ketë, stutë. Në këtutët. Ajë që se ka për parën edhe ditën, ndronë, nga prishofë, në ndrojnë. Këtu të t'i bi Amerikës, ne se të e t'i telefonë se në gjemë. E këmë dru, pëse? Blimin Alfa. Po Alfa ma të ma shumë së Amerika era, t'i gjithë të thëshë t'i bi Amerikës. Në me thonë, kanë kajlua të kohëra, të ishën të bura, sot kemi vesh fjallë, shkalla e tretë e katërta e gjihadit me pabesimtar është me pasuri edhe sakrifikimin e vetvetes. Shikoni Allah subhanahu wa taala i ka dhënë këto mundësi edhe ka thënë ja e ju hedhë dinë amen. Kula i thënë Allah besimtar i thënë oj të cilë të bëjësi. Hed e du lukum ala të gjarët i në të gjikum i në dhe në limë. A që kalëzaj, Allah i dhe besimtar, Allah dhe shi besimtar. A që kalëzaj për një trekti, kam një shpëtue për një dënimit dhemshëm. Qëka të të minur e billahi dhe rasulli? Mi besu Allahot edhe të dërguar ti. Pas të këtë vë të gjahidune, vë të gjahidune, fise bili billahi, për bërë gjihat në rrugën Allahot, bi amu aliku, u alfës. Në pasurin e juve, në pasurin e juve, edhe në vetër e juve. Kjo është lloji tret, dhe me thonë, gjihadi me pasurive, me sakrifikim në vetës. Allah e ka qytë të gjaret. Allah në ka dhonë trupin, në ka dhonë shpirtin, edhe thonë, që tu atë janë, a e botin, që të shka t'i ku dhonë, në bërë një trektime muhe, ta përshme të gjihadi, unë e ti ka për shpëtuje, ditë me kamitin, ka për shpërblime gjendet. Të në gjikëm i në dhamë në li, edhe së prejtë dhe njimi i gjëhenim. Dhe e likum hajru lekum në këtëm të alemu. Ta dini se që kjo është më mirë për juve nëse dojni me këtëm. Që kjo është më mirë për juve. E sa e këmëtojmë na? Allah isha Allah nërban, ta këmëtojmë më mirë. Pas taj në fund, ma në fund, është gjihadi më katarët. është gjihadi më katarët. Dhe njëherë më katarët prej mëzdijës, për gjinave që i bëjnë, lakmirët që lakmojnë të bota e kufrët, të qafirët, në vinda të një hendë në situatë, edhe në provokojnë, edhe në vinë situatë shumë të pavolismë, pa përshme. E kjerë dhe gjihadi i ka tre grade. E parë është, nëse ke mundësive me ndruqat në punë të keqë që ka i bëjnë më katarët, nëse mundesh me forcë, me dorë, e banë. Por nëse nuk mundesh, atëherë falë. Ki me forë, me gojë, me gjuhë. Nëse nuk mundesh, edhe me forë, atëherë më me zemër. Pa tjetër të njësh me zemër, se që e punë zbanë, nuk është të regu. Mirë, për që ke fundit, ka thonë për imamirës në vasëllem, me e doktër, imani me e doktër. Ka thonë për imamirës në vasëllem, Më rra amin ku mund kërën, fellugajrë hëm, bjedi. Kush e qenë mund kërën që në ndrojnë me dorë në vetë. Fejnë e mjë stati, qëka Allah subhanu tala këtë fejtë që karun e mundësi. Që edhe për nga medis në asënë, të thotë, nëse nuk mund është së cili forës pushtetë. Se kjo mund dush me pasë pushtetë. Sa ki pushtetë, po në s'kam pushtetë, në ashtë në qytetër e të dohës. Ama në familjën të jemi po. Në familjën të jemi po.
unë e kam pushtet. Me di që e prap të shpirë, këto dhe të gohët dëmaqin i shpijës. Dëmaqin i shpijës, këto këllitët këto dëmaqin i shpijës. Ska me urdu që të pushtet. A ti ki pushtet, a ti dhe ta mushtrojsh, Allah subhanahu wa taala, nëse ti tregosh i sukses shumë ati, tjep punë edhe më të madhë. Nëse me këmullet, vejnëm jesë ati, febi kalbi. Nëse me këmullet dhe me gojnë, me folë atë me zemë. Mirë përdojnë vedhalike, vedhalike edhe afulli marë. Që kjo është ma e dopta? Me zemë, për ta njështë një vej për nuk është në regull, e keq është, a është ma e dopta. Allah i narru. Vesh me li me zemë, së është e keq e e vej, është imani ma i dopta. Po a është ka e ban, a është ka e ban, qëfar imani ka? A është qëfar, qëfar situatë e Allah në rridhe. Këto në krejtë, që ka folim dhe një tash, janë pionë me meskitsë. Gjihadi, tani ka 4 loje, gjihadi me vetveten, gjihadi me shejtanin, gjihadi me pabesimtar, gjihadi me përkatarë. Gjihadi me vetveten, tani ka 4, a tham, i ka 4 grada, me marë turi, me zbatuhe, me thirë, si pas asë në turije, edhe me botuim. Gjihadi me shejtanin i ka 2. Me, në më thamë, mi refuzue dyshimet, edhe mi refuzue epshet. Gjihadi me pamisitar i ka 4 grada, me zemër, me gjumë, me pasuri, edhe me vetë vetë. Edhe gjihadi me mëkatarët i ka 3 shkallë, atër ka me forës dorë, nëse nuk mundet atëherë me gjumë, nëse nuk mundet atëherë me zemër. Këtë janë 13 grada gjihadi. Kush në tregumë 30 grada gjihadi, të ma me ka praktiku gjihadi një të ti. A është e qatër? Shumë e qatër. Me ndaj që është e qatër. Shikoni, për në fund, vetëm disa ilustrime edhe e mbarojmë në shala këtë desin. Ka një gjallosh i ri të prej nga mërës e sësë. E ka pas vesh në në vetë, edhe ki vetë një gjallë. I thot, i ka po ki përgatitin për gjallë, ka thonë, ja Rasullani, i ka pas prindrë së rajsh vesh në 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 dhe babë, së vesh një gjallë. I thot, ja Rasullani, këllut më ardhë, ku shkojnë bukra të që, e dhëmë të më ardhë, ka thonë, ti, a ki babë, a ki nënë, ka thonë, po, ka thonë, irgje, fefihi ma gjahit. Më në këtheu, bërë gjihad me ato, rruja të prilit, sjellu mirë me ato, gjihad jo të është qëtë. Shikoj, ka thonë gjihad, të këtë njeri, sëra sëra. Mësta të të dikush se këne bërë me shpatë gjihad edhe këne. Jo, këne është me shpatë, këtu me sjellën tëne të mirë. Pastaj, edhe në gjihad dhe me thamë, shkohet me sinceritet. Këtë gjona të që bënë fi, nëse bënë me sinceritet, i pranon Allahu subhanahu wa ta'ala. Handele, e këtë një ndigjumë një sahabi, a qenë handele, sa ka hinë dhëndër? Sikus, natën tonë, hinë dhëndër, para se bëhën, thirin, hajtë se nuk me dalë gjihad dikon. Ka ndohë një shka. Ki shpejt e shpejt, del, ju bashkëngjitët besimtarëve, mirë po kur kthehen ata, kalzojnë se handele ka ra shahit. Gryja vetë e ditët pronë të ki ka një dhëndër, kur dull, asë pak do mulla, asë ho. Ashtë se se i sinqertë. Mirë po, gryja vetë shkon të Aisha, që Aisha do të buri jenë pronë, ka një dhëndër me po. Që ka është puna? Gusën zvarë. Dull, një niti atyje, dull shpejt shkojt të tukar e. A isha i thot për nga mërët, sa nësë, janë nësë, kështu kështu ka ndodhë. Po thërë se ishe hitë filani, po kështu ka ndodhë. Për nga mërët, sa në dhe nësë, në dhe ashe nga. Han dhe lem e ka nga me lekt. Allah, ka zbrit, special me lekt, ka zbrit për qilit, ja ka nga gjenazë. Pse ndodhë këtë gjanë? Dhe me thot, shiko, kjo punë e madhe, qish ka dalë ki me sinceritet, kur qen ka puna për me dalë një mbrojt muslimat, punë e madhe ka. Qeto është kulminacion. El gjihadu, fisa bilila, dhe dhirve të sinani. Në gjihadi është
kulmi i fejtë islam. Kulmi i fejtë islam. Pa tjetër nga më edukue, në kejtë shkallë. Kur e kemi punën? Në për para, që ati dush më gjendë. Jo i zbeklicë më bërë. Shma? Mare është më bërë, refugjatë. Sigur që ndodhi lufta në Bosne, tak, tak, të dira, kur del dime i dragjeri, shta i zbeklicë. Si janë bërë të rbija gjendë. A shkon Arapi, ka arpë ty i farvejnë, një me i dragjeri, ka arpë të luftojnë. Ketë punat e zemra, a përshimë njëse ka si edhe të punat. Nuk është punat e muskit jasë. Edhe kur t'jenë punat dhe me thamë, edhe me mëkatarët, nëse ki pas armë të besimtarët, kur t'jenë të mëkatarët, armën dhe ja onë është, ta është ki punë me gojë, me bisedu në ata. Është mëkatarë, nuk di, dush me dosarë, me asqerurë, vëtit. E isha Allah, subhanu tale, në alëzohë në një dhe, edhe kështu këtë për njërë të kuptojnë, këtë i balet ma, inshallah Allah na shpëton. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wa sallam.